Kryetari i partisë Dignitetit Stojan Shangelov në kuvend dhe ka dorzuar propozim ligjin për ndryshimin dhe plëtsimin e ligjit egzistues për branitelat, ku duhet të sigurohet dhe i 15 familjeve të branitelave që kanë humbur jetën në vitin 2001, si dhe të invalidet të luftës. Me këtë liqë kërkojnë që familjarët të dëmë me nga 70.000 euro delot semestve të në zëginatit e brënitili od vijedi i prva godina... Kom... Një pjesë e familjareve të brënitelave që humbë njëtën si dhe vjetra invalid të luftës, kanë betur pa odonë shërbjër. Të shqizohet formula që është të zbatuar nga ana e qeverisë Nikola Gruevskit, që atë njarjeve në lagjen e trimave. Kërkom që sa më shumë deputet në nënshruen propozim ligjin tonë, presë mbështetje bështetje dhe nga vëmërë dhe pëmëneja. Nuk vënoj shumë, erdhe Politiska partia dava absolutna podrška na në... Si parti politika, absolutisht mbështesim nismën që sot është dorëzuar në kuvend nga Partia digniteti. Dinjitetit. Do ta shqyrtojmë nismën dhe do ta mbështesim. U bë thirrje edhe partive tjera që të kyçen për të ulur golgotën 20 vjeçare të familjeve të Branitellave. Sipas Angelovit, problemi për këtë nismën qëndron tek BDI-ja, e cila nuk jep mbështetje. Angelovi potencoi se gjatë një takimi të partive të koalicionit, lideri i Ali Ahmeti ka paralemruar se do të gjendet zgjidhje. Angelovi paralemroj nëse nisë ma hidhet poshtë, partia digniteti do të praktisë koalicionin qeveritarë.